Ylson Beri është një nga fermerët super potencial në Maliq, i cili administron mbi 110 hektar tokë bujqësore. Ai ka investuar ndjeshëm në makineri moderne, duke synuar rritjen e produktivitetit dhe uljen e kostove të punës. Megjithatë, fermeri thotë se pavarësisht investimeve, mbetet e vështirë të përballohen kostot gjithnjë në rritje të inputeve bujqësore, veçanërisht çmimi i naftës, i cili ndikon drejt për drejt në rritjen e kostos së prodhimit. Ka është vështirësia e tregut të shitjes të prodhimit. Kur prodhojmë me një kostot të lartë dhe pastaj vjen fundi për të shitur, shesim me kostot të ulët, me çmim të ulët. Çmimi i naftës për momentin është 2000 e ca lekë litri naftës të vaditësh në këtë periudhë me 2000 e ca lekë. Do të thotë që rritet kosto e prodhimit. Një histori tjetër suksesi vjen nga fshati Drithas. Florian Kupe ndon se në moshë të re nuk e ka menduar emigrimin. Përkundrazi, ai ka investuar mbi 400.000 euro në makineri bujqësore, investim që sipas tij është diktuar edhe nga mungesa e fuqisë punëtore. Ai tregon se prej më shumë se 10 vitesh ka vijuar të investojë mbi bazën e krijuar nga familja, duke zgjedhur të ndërtojë të ardhmen në vendin e tij. E kemi nisur bujqësinë që nga babi më përpara. Në ka trashëguar mua dhe unë shpresoj të shkoj edhe fëmijëve të mi. Edhe në Amerikë kam vajtur edhe nuk e kam menduar që të shkoj jashtë. Po se kam investimin e kam bërë shumë të madh këtu në Shqipëri, në makinerit, në të gjitha pajisjet, edhe nuk ja vlen që të largohem në këtë kohë. Të gjitha makinerit që duhen për të kultivuar fëmijërin, të grurit, që ne plugu, freza, makina mbjellse, korja, tharja fillimisht. Po, nëse më përpara prashitesh mistri me motorët, tash makineria janë ilaçe që ndryjmë për pjesën e barit. Edhe Florian Kupe thekson se Ministria e Bujqësisë duhet të shtojë mbështetjen për fermerët, me politika që do të ulnin kostot e prodhimit dhe do ta bënin sektorin më konkurrues. Nuk duhet largohen, duhet punojnë problemi se duhet çik investim shumë nga shteti në bujqësi. Të rritin çik subvencionimet si vendet e tjera dhe neve. Fusha e Maliqit shtrihet në një sipërfaqe prej rreth 12.600 hektarësh, nga të cilat 5.800 hektar janë toka turfike. Kulturat kryesore janë mistri me rreth 4.000 hektar, gruri me 3.500 hektar, foragjeret me 3.000 hektar, frutikultura me 800 hektar, perimet me 150 hektar, bimët medicinale me 130 hektar, patatja me 450 hektar dhe qepa me 500 hektar, duke e bërë këtë zonë një nga rajonet më të rëndësishme bujqësore të vendit.